Këto fëmijët e vegjël, a do e kenë konceptin e lagjeve, lagjeve që u rritëm, unë i përkas vitit 1991. Jam sot 33 vjeç. Lagje do të thotë dhe një rrugicë, lagje do të thotë një hapësirë, lagje do të thotë një fushë, lagje do të thotë një mjedis ku ti ke mundësi të kesh edhe jetë sociale, jo vetëm të banosh. Që të lejosh një katrahurë të tillë, ku aty jetojnë, mësojnë, edukojnë mbi 1400 nxënës, edhe ti ngre një gradaçel atje për t'ju zënë, si të them unë, dritën e syve, asgjë më shumë. Pa një pasaj interesat e qytetarëve që janë përreth tij. Unë po flas si një mësues që më dhimbset, me thënë drejtën. Plani urbanistik i Tiranës, që pa hyrë fare sa i mirë, sa i keq a është, a s'është në terma real urbanistik, se në terma juridik është, nënkupton që lartësinë më të madhe të katit, sipas planit, është 9 katësh. Çdo ndërtesë ju shihni mbi 9 kate, është një ndërtesë kundër ose në kundërshtim me planin, që është dhënë nga kryeministri, sepse është ai njeriu mbi të tjerët. E ka bërë me ligj, është në ligj. Jemi në një republik ku kryeministri ka të drejtë të shkeli ligjin. Kemi marrë përgjigje nga Ministria e Arsimit, e cila thotë që, shikon, ne nuk dim gjë fare, sepse shkolla është pronë e bashkisë. Nuk intereson siguria e nxënësve apo jeta e nxënësve, por thjesht shkolla është pronë e bashkisë, ne s'flasim gjë për lejen. Kemi marrë nga AZHT një përgjigje që na është dhënë një pjesë e dosjes, jo e plot, presim të plot. Në fakt, me kaq sa kemi gjetur, besoj që kemi mundësinë të godasim lejen si nga forma administrative, si nga ana civile.